Kur në ndajnë vetëm pa kjaf për paramarje së vendimit nga Këshilli Ministrave të Bashkimit Europian për statusin e vendit kandidat, tre ministra shqiptarë do të nisen kësaj të njëjtë drejt Brukselit. Do të jetë ministra e integrimit Klajda Gjosha, ministri i brendshëm Sajmir Tahiri, si dhe ministri i drejtësisë zoti Nasip Naço, që do të zhvillojnë një sër takimesh me përfaqësues të Komisionit Europian për plotësimin e direktivave nga Bashkimi Europian të vëna Shqipërisë. Në qendër të raportimeve të drejtuesve të tre ministrive, do të jenë masat që janë ndërmarrë deri më tani për plotësimin e prioriteteve. Kjo vizit zhvillohet dhe është hera e fundit e planifikuar deri në dhjetor, kur të merret vendimi. Hapja e bisedimeve për antarësimin kushtëzohet me përmbushjen e detyrimeve, veçanërisht për reformën në administratë, shtetin ligjor dhe të drejtat themelore. Pesë prioritetet e vëna së fundmi për hapjen e negociatave në Bashkimin Europian janë administratë profesioniste dhe e depolitizuar, forcimi pavarësisë institucioneve të drejtësisë, lufta kundër korrupsionit, lufta kundër krimit organizuar, si dhe mbrojtja e të drejtave të njeriut, përfshirë këtu edhe romët.